Kryeministri Sali Berisha ka humbur kontrollin dhe ka shpërthyer në fyerje dhe sharje ndaj ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri, pasi ky fundit i ka përmendur atë ngjarjen e gërdecit të 8 viteve më parë. Nga foltorja e kuvendit, Tahiri është shprehur se ai është i vendosur të çojë deri në fund luftën ndaj kanabisit. Dhe faleminderit i nderuar deputet, që u kujtove në karrierën tënde të gjatë në parlament, të qohesh të flasësh për herë të parë për një shqetësim të tillë, siç është kultivimi i kanabisit në vendin tonë. Të interesohesh paraprakisht, përpara se të lexosh portale dhe analistë që çuditërisht si ty apo si shumë tjerë këtu në sallë, kanë filluar tani të flasin për këtë fenomen. Jo për gjenezat, kur Sali Berisha deklaronte publikisht se kanë pasur vendim politik për mos nërhyrë në lazarat, ne vetëm sot po zbulojmë për masat reale të këtij fenomeni, të cilin e kemi të trashëguar prej kohësh. Ju lutem mbani qetësi, ju lutem. Qetëso. Do në pushim. Zotrit, prapa shpinde, që përbëj një organizat kanabiste kriminale të vërtet, dalin dhe në një çmenduri dhe patrulpsit ekstreme, bërtasin përpiqen të mbulojnë veprën e tyre më kriminale në historinë e këtij vendi pas diktaturës komuniste, kanabizimin dhe vendosjen e diktaturës krimit në Shqipëri. Iko Reformato, erdi Guido, a e dini që kë Guido është në ndjekje penale në gjykatën e lartë? A e dini apo jo? Ky turisti ju i dashur, ja ku e keni, ja ku e keni, e ka me lejet gjeneral trafikut, po kanabisi, nga 2013 a gjersimjet, është rritur 1500 herë në sipërfaqe. Këto janë raportet. Kanabisi është bërë pronë e organizatës kriminale që quhet Qeveri Shqiptare, e kryesuar nga Edi Rama, po zëvendëson çdo lloj investimi,